Jo, se deklaratës e ti në kohërën zështipit, mund ishte edhe një vazhdimi asa që drejtori Cijas e ka diskutuar me Zotin Vučić dhe përfajsuas të tjerë të lartë të qeverisë sërbe, dhe një kosishtë edhe në kthejme në Prishtinë. E unë jam plotësisht dakord që Prishtina duhet i lerë gjërat e vogla dhe duhet të fokusohet këtë gjërat e mëdha tek ardhmja. Por një nga paraforësit përmendi që Prishtina nuk një nga gjithë vendet e botës. Prishtina duhet të investojë të gjithë kapitalet e saj politike në krijimin e një shteti funksional dhe të njohur nga ndërkombëtarët. Vizita, unë do ta përmbyll me një fjali, vizita e shefit të CIA-s në Ballkan tregon edhe një herë për seriozitetin e administratës Bajnet, por edhe të çdo administrate që do të vijë nesër, dhe më shumë se sa seriozitetin për fat jo të mirë të Bashkimit Evropian. Pra Bashkimi Evropian duhet të ndjek hapat e Shtetit të Bashkuar të Amerikës në mbështetje të stabilitetit dhe të integrimit të vendeve të gjashtë vendeve të Ballkanit të Perëndimor në strukturat e Bashkimit Evropian nesër. Kolonel, në emisionin Balkan Talks kam patur një bisedë të jetë interesante me ish këshilltarin e presidentit Trump, John Bolton, për çështjet e politikës ndërkombëtare. Dhe në një moment ai tha, është koha që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ta marrin primatin për zgjidhjen e çështjes mes Kosovës dhe Serbisë, pasi u bën kaq e kaq vite që ajo është në domenin e vendeve kryesore të Bashkimit Evropian dhe deri më tani ata nuk kanë arritur asgjë. Ju prisni ndonjë ndryshim marshi apo ndryshim vendesh nga vendi i mbështetës të dali në violin të parë në zgjidhjen e kësaj çështje apo konfliktet nëpër botë nuk e lejnë Shtetet e Bashkuara që të merret me Ballkanin problematik të vogël? Unë do të vazhdoj këtu ku e lat ju. Vizita e drejtorit të CIA-s do të thotë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e kanë hequr vëmendjen nga Ballkani Perëndimor, por e kanë atë në lartësinë dhe nivelin e duhur. Unë mendoj që nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të jenë violina e parë në dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, besoj që do të ketë më shumë progres dhe do më transparencë dhe mirë kuptim ndërmjet palëve. Një nga pikat ku mund të ketë paqe duhet të arrihet nëpërmjet dialogut, dhe dialogu politik ose diplomatik që diskutohet sot të paranalit diplomatike apo në dërmjet akademikve të cilët merren me çështje të sigurisë dhe mbrojtjes është rruga e vetme. Unë them që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të bëjnë më shumë progres se sa Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian ka qenë gjithmonë paragjikues. Unë e përmenda pak më përpara, Bashkimi Evropian në radhë të parë, pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë ata që kanë qenë më të drejtë për drejtë dhe më efikas në çështjet e sigurisë në Ballkanin Perëndimor, duhet të jetë më i drejtë për drejtë dhe më i qartë me Serbinë dhe i më afërt me Kosovën. Ju përmendët një ish diplomat amerikan, të cilët ju përmendët Kosovën, Malin e Zi, po edhe Maqedoninë e Veriut. Kosova është mik dhe vend aleat i vendeve perëndimore, kundërshtet dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo nuk ka dyshim fare. Dhe vetëm ajo gjë që mund ta bëj dhe të arrijë një marrëveshje dhe një paqe afatgjate në rajonin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Ne këtu kemi një shembull me Bosnjë-Hercegovinën. Ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe iniciativa e presidentit Clinton në vitin 1994, të cilët krijuan dhe dekorsuan ndërmjet palëve në luftim marrëveshjen e Daytonit. Sot ka analistë të ndryshëm